tashmë ndjekim një material mbi ndryshimet në reformën zgjedhore, reformën në drejtësi, cilët janë bërë dje në parlament, janë ndryshuar disa nëjë, disa ligje. Ndjekim pak të kronikë dhe rikthehemi për të folur për këto ndryshime të në studio. 10 ligjet të reformës në drejtësi janë ndryshuar për t'i dhënë mundësi kryesisht gjykatës lartë dhe spakut ecin më shpejt me dosjet e grumbulluara ndër vite. Kjo nuk është hera e parë që reforma ndryshon, por sipas socialistit që Udhë Hoqi, Fatmir Xhafajt, kjo nuk tregon se reforma në drejtësi ka dështuar. Natyrisht një reformë kaq komplekse ka dhe do të ketë përherë problemet e veta në zbatim. Është naivitet të mendosh ndryshe, pasi ka probleme që rrjedhin kryesisht nga kompleksiteti i vetë reformës dhe institucioneve të saj, nga ecja me shpejtësi të ndryshme brenda saj, për shkak edhe të vonesave të krijuara nga kundërshtarët e saj dhe kryesisht nga Partia Demokratike. 6 vite pasi 140 deputetë ndryshuan kushtetutën për hir të reformës në drejtësi, klasa politike ka një apel për institucionet e reja. Ne kemi luftuar dhe kemi marrë një kosto jo të vogël. Qytetarët dhe partnerët kanë investuar fort te ky projekt. Prandaj e vetmja përgjigje që pranohet nga radhët e gjyqtarëve, prokurorëve dhe anëtarëve të institucioneve të reja është rezultate. Nga ana tjetër, Xhafaj ka tërhequr vëmendjen e klasës politike që të mbështesë reformën në drejtësi. Kjo kërkon jo thjesht e vetëm të mbështesim kërkesat realiste për zbatimin e reformës, por dhe distancimin e qartë dhe publik ndaj çdo tentative, ndaj përpjekjeve për interferenca në vendimarrjet e institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë, në përzgjedhjen klienteliste të anëtarëve tyre dhe kryesorja për ndikimin në to për kontroll dhe influencë nga do që mund të vinë këto tendencë. Ligjet e reformës në drejtësi kërkojnë 84 vota për të ndryshuar. Fillimisht, majoranca synoi të ndryshonte ato së bashku me Partinë Demokratike, por konsensusi nuk u arrit asnjëherë. Pas djegjes së mandateve nga PD e LSI në vitin 2019, PS-ja arriti lehtësisht kuorumin prej 35-tave, duke ndërhyrë disa herë në kuadrin e ligjeve të reformës në drejtësi. Siç e ndoqëm dhe gjatë kronikës, 10 ligje janë ndryshuar, është bërë reforma në drejtësi, ne për diskutuar pikërisht për këto ndryshime, do të kemi në një lidhje Skype avokatin Sajmir Visha. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në 7.5. Mirëmëngjes. Si shikoni ndryshimet e bëra në reformën në drejtësi? Çdo ndryshim i cili shërben në kuadrin e reformës në drejtësi pritet mjaft mirë, po në rasti konkret kur në kuvendin e Shqipërisë ditët janë të fundit dhe të nxitosh për të ndryshuar projekt ligje të cilët janë të ligjit material, nuk është dobishme në rasti konkret. Pasi ligjet ka përcuar ndryshim të tëlla në kuadrin e reformës së drejtësi, duhet të kishim marrë një mendimin e masave ose subjekteve të ndryshëm të cilët janë aktorë. Ne nuk e kemi pritur mirë kalimin e këtyre ligjeve me shpejtësi, paçi duhet ishim dëgjuar dhe në komision të ligjeve në lidhje me amendimet që kemi pasur ne, jo sipas dëshirave të organeve që kanë propozuar këto ligje. Por ajo që mua më bën pyetje është kthimi mbrapsht në kohë, në dy momente. Momenti i parë është që kolegji penal i kolegjet e gjykatës lartë të gjykojnë me truba gjykues me 3 gjyqtarë, do të thotë që ne nuk kemi bërë asgjë për korrupsionin, sepse mjafton një shumicë me 2 votash për të marrë një vendim, do të na kthej shumë mbrapa. Pra tregon që ne po bëjmë regres. Do të ishte shumë mirë që kolegjet e gjykatës lartë vazhdonin të gjykonin me 5 gjyqtarë, pavarësisht nga kësave, ose në gjykatën e apelit të vazhdojnë me 1 gjyqtar. Nuk e di, nuk kemi arritur të kuptoj, ose do mësohemi me këto ligje. A janë normale këto ndryshime? Do ndihmojnë vërtet gjykatën dhe spakun në përtecur më shpejt me dosjet e grumbulluara ndër vite? Për sa i përket dy vepra penale që kanë të bëjnë me korrupsionin aktiv dhe korrupsionin pasiv, aktualisht spaku u çlirua nga këto vepra penale, sepse është pa logjikshme që një gjykatë e posaçme të gjykonte vepra penale për 1000 lekë apo 5000 lekë të reja. Pra nuk mundem ne se s'kemi çfarë të gjykojmë. Dikur kemi pasur një parim kur shpenzimet procedurale janë më të mëdha se vlera e faktit, nuk ka vepër penale. Për një person që ka marrë 10.000 lekë ose 20.000 lekë doganie, punojnës policie dhe të arqojnë 1 milion lekë shpenzime procedurale, edhe shteti nuk ka interes. Ne mund të kemi një shpërdorim detyre, një veprim administrativ, po jo çështje penale. Dhe imagjinoj që një prokuror i spakut formulon dhe një vit një akuz për 10.000 lekë të vjetra. Me ligjet e reja duhem përshëndetur, sepse këto u hoqi nga kompetence spakut, dhe që sot spakut do filloj të letësohet në dosit që i ka.
Në qartë. Zoti Fatmir Xhafa ndërkohë deklaroi që reforma nuk ka dështuar. Ju si e shikoni? Reforma po shtetu nga të gjithë, por ajo që unë bë alarmin sot është shkrirja e gjykatave të apelit. Ne gabuam me gjykatën kushtetuese, ne gabuam me gjykatën e lartë, por në momentin që ne po ngrëm çatin, që është gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë, çatia një shtëpi ne porozojmë muret. Porozojmë muret çka do të thotë para 4 ditësh gjykata e apelit të Korçës u rafshua. Çka do të thotë nuk kemi në punë sot në gjykatën e apelit të Korçës asnjë gjyqtar. Aq më tepër kemi gjykatën e Tiranës me 5 gjyqtarë. Pra të këmbanat edhe pse në kuadrin e reformës në drejtësi, duhet që të ecim paralel me kapacitetet e burimet njërzore, sepse në fund fare reforma i shërben zide sa më shpejt të qështjeve që kanë, por jo në këtë lloj mënyre që të presin qështje në gjykatë apelit 2-3 vjetë dhe gjykatë lartë 5 vjetë. Është rritur numri dosjeve në gjykatë apelit, ne aktualisht po heqim të gjithë gjyqtarët e gjykatës apelit. Edhe mund të ameritojmë për të hequr, po dhe mund mos të ameritojmë, por rëndësishme është institucioni. Duhet rrotur institucioni në rasti konkret, ku nuk e imagjinonim dot që gjykata e apelit Korçë të mos të ekzistojë më dhe gjykata e Tiranës shumë shpejt nuk funksionon dot me 4-5 gjyqtarë. Zoti Visha, këto ndryshim... Po, më falni. Ajo që të thoja që, vërtet, të gjithë e mështesim këtë reformë drejtësi, ajo që kemi arritur është minimizimi korupcioni, pra nuk luftuam për të hequr tërësisht korupcionin, sepse korupcioni është i pamundur, por është arritur minimizimi. Minimizimi korupcionit është tashmë dhe çdo qytetare, çdo subjekt i procedimit penal, me ligjet e ashpra në kuadrin e reformës drejtësi, ky korrupsion është minimizuar. Dhe ky është një nga sukseset e fitoret e reformës në drejtësi. Këto ndryshime do të ndikojnë në afat gjatë dhe si do të ndikojnë? Mendoj që ligjvënësi ka shumë i ka drejtuar për të ulur numrin e çështjeve, sepse grupat gjykuese me 3 gjyqtarë të fillojnë të seleksionojnë, do të jetë një filtër. Ashtu si dhe gjyqtari i apelit që do fillojë të gjykojë me një gjyqtar, mendoj që do të ulet numri i pa precedent që për çdo çështje ne shkonim në gjykatë lart ose për çdo çështje ne ankimojmë në gjykatën e apelit. Vërtet gjykata e apelit është gjykatë themeli kontrolluese mbi shkallën e parë ose gjykata e lartë është gjykatë çmërie, por nuk mund të shkojë çdo lloj çështje. Çka kemi çështje që ne ecim me një parim me gjykim strukturuar që pranojmë vretjet ose aktet që shkall pa, ne vetëm për të shtuar ose dosjet në mënyrë artificiale i thënë për në gjukatë lartë. Dhe me të prejtë, në vendimi fundi që mori gjukatë lartë, që refuset e ardhra të mbështim me ligjin, të gjithë avokatët që pa avokatë nuk bëhen të, të gjithë avokatët dhe palet që i rejtojnë ose inicojnë gjukime në gjukatën e lartë, ku nuk ka shkaqe të ligjore, gjokitë të 5.000 lekë. Pra, të gjithë qytetarët kanë bërë pyetje të kenë kujdes me gjykatën e lartë, sepse jo çdo çështje mund të refuzohet. Sepse në rast të fundit mund të bësh një rekurs, por nga ana tjetër të vendim gjykatës së lartë se do të bëhet 15 lekë. Dhe kjo është një fitore, sepse kjo është çështje mund të vjen gjykatë e lartë. Po, kaq vite pas miratimit të reformës në drejtësi, a është normale dhe si ka mundësi që ende nuk kemi në rjet peshqit të mëdhenj? Reforma në drejtësi nuk është ligji ai që ne morëm si produkt. Tani kemi duhet që njerëzit ose organet e specializuar që SPAKU duhet ata të kontrollojnë dhe të fillojnë ndjekje penale, sepse di që gallëzime ka me qindra. Sot prokurorët e SPAKU-t janë të mbingarkuar me gallëzime, ka shumë gallëzime për subjekte të posaçëm, që do të thotë drejtora drejtorie, ministra, zëvendës ministrash, që janë ose që kanë qenë, por mendoj që puna çalon diku tjetër në ngritjen e institucionit kushtetues, që është Biroja Kombëtare e Hetimit. Pritet me padurim Biroja Kombëtare e Hetimit, po dihet që shumë probleme burokratike në përzgjedhjen e tyre deri tani ka dështuar. Pra, SPAKU që të ketë një funksionim normal për të pritur atë produkt në lidhje me atë quajtur peshë të mëdhenj, i duhet urgjentisht ngritja e Birosë Kombëtare të Hetimit. E qartë. Edhe një pyetje të fundit dhe më pas do t'ju lësh të vazhdoni në punën tuaj. Si i shihni emrat e rinj institucionet e drejtësisë? Ne në punën tonë nuk marrim mjek për të bërë gjyqtar apo prokuror. Të marrim nga agronomia. Ne këta juristë ishim. Domethënë, majtas, djatas, këta ishë në gjirin tonë, nuk janë emra të rinj. Ne jemi si punë e verës, sa më shumë të ambash, aq më i mirë është, por nuk mundet, kjo ishte
Nëse do të kishim kritere të tjera që të fusim juristët e ardhur nga La Sapienza, nga Cambridge, do të ishte një hap pozitiv. Por me juristët që kishim gjendje nga do të rrotullohen, ne nuk menduam që në gjykatë kushtetuese hoqim gjyqtarët dhe vëmë këshilltarët. Kjo ishte një dështim që s'mund të themi tani si na duken, që të vetë gjykatë kushtetuese pa qenë asnjë gjyqtar logjik. Në qartë. Zoti Visha, ju falenderoj që ishit me ne këtë mëngjes dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit.